Mirë po një qështje vëzër të ndërruar. Në jemë ko krize, edhe jemë ko inflacione, edhe ne dim që të jashtu kësaj e kemë një farë dyshmoni këto, një farë fqiu verjor që kurs në edhe në të mirën. Elhamdullan, kohën e fundit është bo një vetëdisim i qytetarve që është dosht më bo ma heret, është i vënushëm, që një farë forme me i bëjkotu produktit e tyre. Se s'ka ma ketë se njeri u me ushqy qenin e qeni me të hongër me buktonin. Ama rarisht, ma gjithë kësoj, me ardë trektarë tonë, të pangopur, se dhe të për 23 vjetë nuk kanë mujtë asë njerë me ngritë produktet e tyre, kvalitetet e tyre, që mira vërizu këta dyshman, edhe me shvizura asin këtë ko, kur qytetarët dhe më thonë edhe në ko krize, dojnë mi larguat një produkteve dhe këta me ngritë qmimet, rarisht, kjo është e papranushme dhe pa të lërushme.